Familia Hoxha në Berat prej vitesh i ka hapur derën halleve të mëdha, të cilat siç duket nuk kanë të sosur. Hasan Hoxha, 67 vjeç, vuan sëmundjen e rëndë, cila e preku pas një tragjedie të madhe, humbjes së dy djemve të tij disa vite më parë. Para 4 muajsh, Hoxha humbi njërën këmbë si pasojë avancimit të sëmundjes së diabetit, ndërkohë që kjo sëmundje e ka penguar për t'u operuar nga zemra. Burim është bërë nga zemra, beri koronale dhe i pësoj të tëra këto disfatet. Kaloj vdekje klinike në spitalin e Nën Terezës. Edhe thanë ta e lam për gjysë, më thanë nuk ja bëjmë, thanë se përbalon do. E kam me kaset me të tëra, i ben ata atje. Nga diabeti vuante, he, pasaj u be kema. Se kisha karrocë më thyje. Tani unë i kërkoj karrocë atyre ata, asë një farë ndihme se më bëjmë. Kjo që i nxirë në kemë, edhe më thamë nuk i takon, do të presi dhe kemë në tjetër, pse kësu flitet, me dy cunat të deku, ku të vete unë njërë, ku të vete unë, jam shumë e madhë të keqe nana, më vrisni, po ju lutem të gjithë, ku është ka dëshirë, të më ndimoj se unë barova, për momentit tani unë duha karrocën e burit njërë. Pas ta po pati mundësi këtë më ndimoj, të më ndimoj. Financiare. Financiare. Te, kja keq. Unë, ta si dojtë nga fillimi, isha në Greqi që mu di që dy shunat arita që blokova bërë me zemë, me diabet. Diabeti më shpifi zemë, pengesu i mare, kolitin, arita që shkutova dy kështrit e kemës në Tiranë, pasë në arritin më infekcion koca për kemën. Të zhytur në borxhe dhe pasi kanë lënë edhe banese në marrjen e një kredie të papaguar, çifti Hoxha, banorë në lagjën dëshmor të kombit, apelojnë për ndihmë. Apelin e parë bashortja Hoxhës e bëri në programin Ora Juaj, në Ora News dhe Channel One.